Mirëmbrëma shikuesve të nderuar, mirë se erdhët në edicionin e lajmeve të mbrëmjes në televizionin Tema. Mirë po para se të nisim, ju njohim me disa nga zhvillimet kryesore që karakterizuan ditën e sotme. Ministri Rexhepi thotë se ndërkombëtarët nuk e lanë ta luftojë ekstremizmin fetar. Një shtetas kosovar u mbyt sot në plazhin e Shëngjinit. Kryetari Feliza i Cfarqa i kërkon Kecit furnizim të rregullt të qytetarëve me rrymë. Imami Zekiria Qazimin nga Gjilani pas arrestimit nuk është proceduar tek vendorët, por rasti ka kaluar në Eulex. Burimet bëjnë të ditur se këtë rast e Euleksi ka qenë duke jetuar shumë më herët, ndaj tash tutje e Euleksi do të vazhdoj të meret me rastin. Imami i Gjamis El Kudus në Gjilan, Zekiria Qazimi dhe Liridon Kabashin nga fshati Polaci Skënderajt janë arrestuar dje në mëngjes nga policia e Kosovës. Ata dyshohen për veprën rekrutim për terrorizëm, organizim dhe pjesëmarrje në grup terrorist, nxitje të urrëties për qarje ose mos durim kombëtar, racor, fetar apo etnik. Ministri në detyri punëve të brendshme Bajram Rexhepi ka thënë se qysh në vitin 2004 kur ka qenë në pozitën e kryeministrit, kishte marr iniciativë që të ndalohet ekstremizmi në Kosovë, por ai thotë se të huajt ishin ata që e penguan. Një draft ligje kam propozuar dhe i kam propozuar grupit punues me që ta trajtojnë në ndonjë paragraf ku e ndalon një organizim sektar fetar që është pak i huaj për programin ton tradicional, pra të ndalohet me ligjë, mirë po ndërkombëtarët nga Strasburgu kanë ndërhyrë dhe nuk e kanë lejuar që kjo të shkojnë në formë procedurale, ka deklaruar Rexhepi për zëri. Organizata ndërkombëtare e policisë kriminale Interpol ka pranuar kërkesën e gjykatës themelore të Ferizajt, e cila e kërkon Lavdrim Muhaxherin për veprimet të terrorizmit dhe organizim të grupeve për të shkuar në Siri e Irak. Said Krasnici, gjykatësi që ka lëshuar vendimin e fletarestit ndërkombëtar për Muhaxherin, ka konfirmuar se nga sektori për bashkëpunim ndërkombëtar i Ministrisë së Drejtësisë është njoftuar se kërkesa për fletarest ndërkombëtar është aprovuar. Zyrtarisht, Prokuroria Speciale e Kosovës kishte nisur në janar të këtij viti hetimet ndaj Muhaxherit dhe disa personave të tjerë të dyshuar të jenë përfshirë në aktivitete terroriste. Juftoj tani të ndiqni një blok me informacionin nga vendi dhe rajoni. Oda ekonomike e Kosovës u ka bërë thirrje institucioneve dhe ambasadave evropiane në Kosovë që të ndërmarrin masa për të lehtësuar procedurat për marrjen e vizave për drejtuesit e bizneseve. Me anë të një komunikate, thotë se ambasadat në Kosovë kanë marrë masa rigoroze në dhënien e vizave për qytetarët e Kosovës. Si pas OEK-ut, kjo dukuri rëndon edhe më tepër aspektin ekonomik të Kosovës. Ne si Odë Ekonomike e Kosovës apelojmë tek institucionet vendore dhe ndërkombëtare që të përdorin autoritetin e tyre përballë ambasadave evropiane në Kosovë që të kenë një fleksibilitet dhe mirëkuptim karşı bizneseve kosovare që të mos jetë dhënia vizave për ta edhe një barrë që do të rëndojë proceset ekonomike në Kosovë edhe ashtu me kaje dhe trende negative, thuhet me sirash në komunikat. Një qasje e tilla ambasadave evropiane karşı bizneseve kosovare sipas Odës Ekonomike të Kosovës e rëndon aspektin ekonomik në Kosovë e dëmton në mas të madhe imazhin e Kosovës dhe mbi të gjitha shumë kënd e detyron të hulumtoj metoda të padëshiruara alternative për të arritur cakun e vetë. Kryetari i komunës së Ferizajt Muharrem Sfarqa e bën thirrje kompanisë furnizuese Kec që sa më parë të jetë mundur të sanoj defektet dhe të mundsoj furnizim të rregullt të gjithë banorëve të komunës së Ferizajt. Sfarqa ka marrë këtë ditë me shqetësim ankesat e banorëve të fshatrave e vendbanimeve të pjesës perëndimore të komunës se janë duke u ballafaquar me reduktime të vazhdueshme të energjisë elektrike për më shumë se një muaj. Sipas banorëve, reduktimet ndodhin disa herë gjatë ditës nga 2 orë për shkak të një defekti në pajisjet e furnizimit, cili nuk po sanohet prej kohësh duke u shkaktuar dëme anëvisërive e sidomos bizneseve të afro 20 fshatrave e vendbanimeve të kësajane.
Një aksident automobilistik ka ndodhur në orët e vona të natës së mbrëmshme në segmentin rrugor Morin Kukës në vendin e quajtur Fushoria e Uzinës. Për pasoj kanë mbetur të lënduar dy shtetas nga Kosova bashkëshort, ku automjeti tyre që po udhtonte drejt Kosovës është përplasur me një automjet tjetër të tipit kamionet, i cili po udhtonte drejt Shqipërisë. Dy personat e lënduar kanë marrë ndihmën e parë në spitalin e Kukësit, ndërsa më pas janë trajtuar në Prizren dhe janë jashtë rrezikut për jetë. Po mbrëm në spitalin e Prizrenit kanë kërkuar ndihmë edhe 9 persona të tjerë të lënduar në aksident komunikacioni, 6 nga Podujeva dhe 3 nga Prishtina. Policia e dy vendeve apelonte të gjithë pjesëmarrësit në komunikacion për zbatim të rregullave të qarkullimit rrugor me qëllim që të ruhet jeta e të gjithë udhëtarëve. Një pjesëtar i FSK-s nga Podujeva ka bërë sot vetvrasje me armë zjarri në shtëpinë e tij në fshatin Lapashtic. Policia e Kosovës ka bërë të ditur se i ndjeri Naim Hakiqi, i lindur më 1998, ka bërë vetvrasje rreth orës 12. Në qendrën kryesore të mjekësisë familjare në Podujevë, mjekët kanë theksuar se viktima është sjell me shenja jete në qendër, por në rrugë sipër për në ÇKUK ai ka ndërruar jetë. Hetimet rreth këtij rasti janë duke u kryer, ndërsa nuk dihen motivet që kanë çuar deri tek vetvrasja. Një shtetas kosovar u mbyt sot në plazhin e Shëngjinit. Shtetasi është Bekim Gara, 46 vjeç nga Mitrovica, i cili u mbyt në det pasi u largua shumë nga bregu. Policia mbërriti më njëherë në vendin e ngjarjes dhe nisi hetimet për të zbuluar rrethanat e vdekjes së shtetasit kosovar. Ka nisur asfaltimi i rrugës së Jezerc-Ferizaj, rruga e gjatë rreth 7 kilometra, buxhetit të qeverisë së Kosovës i kushton mbi 2 milion euro. Filloi asfaltimi i pjesës së mbetur i rrugës Jezerc-Ferizaj. Ky projekt i Ministrisë së Infrastrukturës, i cili filloi para 2 vitesh, konsiderohet si njëri ndër projektet më të mëdha në këtë komunë. Mbikëqyrësit e këtij investimi thanë se pavarësisht telasheve që patën me pronat private dhe disa çështje tjera teknike, rruga përfundimisht po bëhet me shtresë të parë të asfaltit. Sikur çdo projekt ka pas probleme vetë, dikun kena kalu, dikun pritet që bashkën me organet të relevante mi te kalu, për shpresoj që me ku o kështu derin për fundim të objektit të te kalujem gjitha problemet që e kje, në shudzoj rrasë në përmes të vizionit juj, që bëj apet qëtëtore të kënë durim, edhe të kënë toleransë, për shka që rruga, dhije që është dobi të gjithë, ka posë vështërësit dhe është anëvënime në gjitha, po është një rrugë karakteristike, cilë është në mitis vend panimit dhe në ma që dali punë pa parashikush me shpërësime, rrugë me stabilimentet shumë të anën toksore edhe normalisht që atë punë me këna posë vështërësi të ndryshme. Për t'i parë nga afër punët që po zhvilloheshin në këtë projekt, ishte i pranishëm edhe kryetari Ferizajt Muarem Sfarqa. Ai tha se me këtë investim të qeverisë së Kosovës, vendasit, por edhe vizitorët, do t'a kenë më të lehtë qarkullimin drejt Jezercit piktoresk. Është jashtëzakonisht mirë që po ashtu po krijohen edhe kushtet mira për qytetarët e Ferizajt, që të kenë mundësi që pikniqet e tyre të realizojnë në këto vize shumë piktoreske, si që është Nerodimja dhe Jezersi, e në veçanti aty ku përfundon kjo rrugë tek bashkimi Lumenë. Asfaltimit të rrugës ju gëzuan shumë edhe banorët e kësaj ane, por ata kanë edhe kërkesat të tjera. E kemi pozë dhe këta herë, kemi pozë të në muaj, është projekti që duhet mirë, po ka dhe disa gjona që jera, për shumë që duhet infrastruktura këtu i të shtati, duhet pa tjetër mu rrëbullu dhe të të si të mos ujësirë që ne kemi pak ma problem, kemi poshtë atje, kemi një ujë që në delë në rrugë, dhe laj duhet mu rrëbullu për dryshe, është projekt shumë i mirë. Rruga e gjatë rreth 7 kilometra, buxhetit të qeverisë së Kosovës i kushton mbi 2 milion euro. Shtresa e dytë asfaltit në rrugën Ferizaj-Jezerc pritet të shtrohet në muajin shtator. Ministria e Infrastrukturës ka planifikuar ndërtimin e një nënkalimi në magistralen Ferizaj-Gjilan në fshatin Sojev. Mirë po janë paraqitur telashet pasi një familje e kundërshton realizimin e këti projekti me arsyetimin se i blokohet rruga për në obore. Për shkak të rrezikut të përhershëm me të cilin ballafaqohen kalimtarët në rrugën magjistrale Ferizaj-Gjilan, Ministria e Infrastrukturës ka paraparë ndërtimin e një nënkalimi në këtë pjesë të fshatit Sojev. Por, edhe pse tashmë kanë përfunduar të gjitha procedurat për fillimin e ndërtimit, mbikëqyrësve të projektit u ka dalë një telashe. Ahmet Sojeva, i cili jeton dhe vepron afër vendit ku parashihet të ndërtohet nënkalimi,
po e kundështon duke mos lejuar realizimin e këtij projekti afër pronës së vet. Po nuk ka interes i përgjithshëm, më është interes mu mojt familja. Ani le të mbarohet në kalimi. Nuk jam për vendjes a musliman. Dytë jemi kam, kumësit e tua. Kam e hina ba. Muatër, fjallë nuk jam të ditë shka në të punu më dhe esat të tonë. Këta veç që të këqyrë me shkat rrugën, me shkat osen. Për ta bindur këtë qytetar me rëndësin e këti investimi, në Sojev kishin dalë edhe zyrtarët e Ministrisë së Transportit, por edhe kreu i Ferizajt Muarem Sfarqa, i cili tha se për punët në pronë publike nuk kërkohet miratimi askujt. Po asranin tonë stalion ti, pa pagu, që kjo është joni komunës asë. Zyrtarët e ministrisë paralajmëruan për mundësinë e zhvendosjes së projektit në ndonjë vend apo komunë tjetër, nëse edhe më tej pamundsohet realizimi i tij. Mbikëqyrësi i këtij projekti në Biluzha tha se presin intervenimin e komunës së Ferizajt dhe organeve të rendit lidhur me këtë rast. Me 24/3 veç që kemi bën planin për menaxhimin e projektit, mirë po për shkak të rrethonave që janë kriju me këto, nuk kemi mujt me fillu. Dhe pse kemi tentuar disa herë me dal, po s'na kanë lejuar. Realisht janë dhe dy taborë këtu edhe nuk lejojnë, njoni pajtohet, mund ndërtu, njoni s'pajtohet edhe nuk kemi mujt përshka kushtet kriju me në vendngjarjes me fillu me punim, me gjithë se na kemi qenë gatshëm. A duhet t'i mirën pronat private jo, apo? Jo, pronat janë tonat, janë, po përshka që përja frot ati afre, gjoja i pas ka planifikua borët për djemë të vetë që nuk është ndonjë arsye. Për ndërtimin e këti në nënkalimin në Sojev, Ministria Infrastrukturës ka ndarë 107.000 euro. Në komunën e Kaçanikut janë bërë përgatitjet e duhura për fillimin e mbarë të vitit të ri shkollor. Në 30 objektet shkollore të komunës e Kaçanikut, vitin shkollor 2014-2015 do të anisin 7.700 zënës. Objektet shkollore në komunën e Kaçanikut janë gati për vitin e ri shkollor. Drejtori i arsimit Enver Kamishi tha se fal donacioneve të organizatave evropiane, renovimet e planifikuara në disa objekte shkollore tashmë kanë përfunduar dhe ato janë të gatshme për mbarvajtje të procesit mësimor. Te shkolla profesionale do të kemi pas një investim nga Komisioni Evropian do të rreth izolimit shkollës fasada e gjitha ato, edhe ajo është përfundim për me dokumentacion edhe me premtime tyre do që me fund shtator, me fund këti muji, vetëse fillimi i shtatorit është i gatshëm që filla. Kurse sa për këna për shkolla tjera, dhe janë çështje ma të leta për mu kalu, lyrjet, gjonat, vetëse janë për fundim, renovimet leta e kam fjallon, dhe që kështu se për këtë infrastrukturës jemi në besoj që i përfundojnë shumë shpejt. Me heqjen e klasës e 13, në dy shkollat e mesme të Kaçanikut është hapur mundësia për krijimin e paraleleve të reja dhe zvoglimin e numrit të nxënësve në përklasat ekzistuese. Klasat e 13 tash nuk i kemi, kështu dikon edhe 10 paralele janë më të lira. Është ofruar që nxënësit mos shkojnë numri i madh i nxënësve nëpër klasa, ndahen klasë minimumi i nxënësve nëpër klasa për shkak rritet cilësia në arsim, rritet sjellja çdo send do të thonë në favorin e nxënësit. Të kje qështje, që në mundësia të ruhet edhe ndoj vend të mësimlanzve ku bën sistemimi të në, do të kemi për obligim të abëm sistemimin tash. Nëse jetë një mësimlanz tash me një norë, me nësë në shkollë profesionale, ata në të të këshirë dhe mësë të hapët konkursi i ri për dikon plëtsim, për do të bën sistemimi, a një mësimlanz sistemuar në për shkolla tjera fillore, ku ka nevojë. Në 30 objektet shkollore të komunës e Kaçanikut, vitin shkollor 2014-2015 do të nisin 7.700 nxënës. Shikues të nderuar, ishin këto të gjitha informacionet dhe materialet që kishim përgatitur për këtë edicion të lajmeve në televizionin Tema. Ju falenderojmë për vëmendjen, miru pafshim.